Këta janë 5 kandidatët që do t'ja mësojnë pozitës e krye prokurorit në prokurorin speciale. Po ka që në numër, ishën edhe ata që sënuan prokurorin themelore në Prishtin, por në këshillin prokurorial me 9 vota pro, u vendos që Ibrahim Berishës timohohet e drejta e kandidaturës për shkak të një mase disiplinore. Mosa disiplinore, që ti me ndërmore dhe vendimin e kodit gjykuese për bën shkak që të njëtit të mos i konfirmuat statusi i kandidatit për krye prokurorit. Pas këti vendimi, statusi i kandidatit umbetet fitore Sadikajt, Kujti Munishit, Valmir Behramit e Valdat Gashit. Post konfirmimit të listës përfundimtare, në mbledhjen e KPK-s, u themelua edhe një panel hetimor për trajtimin e një rasti disiplinor në Prokurorinë Themelore të Prishtinës, të cilët u zgjodhën me shart. Ariona Shajkovci, Besim Kelmendi dhe Ardita Beqira. Si pas pozitës, Besim Kelmendi do tjetë kryesusi. Këtu trajtua edhe një problem urgent në prokurorin e Gjakovës. Me këtë rast, me gjithë se pati një kundërshtim, u aprovua avancimi i Ramiz Buzhalës, i cili do të kaloj në krime të rënda. Pas këti vendimi, KPK-ja mbylli dyert për media. Mirë po ligjit të konqët këtë mbon me dyert të ljusë.